Po afron muaj i gusht, por ama u apret krahët shqiptarve. Dasma jo më shumë se 10 veta. Vera është stina e dasmave në Shqipëri, por jo vetëm. Por situata e krijuar tashmë ka anulluar të gjitha këto organizime të rëndësishme për familjet shqiptare. Kryeministri Edi Rama gjatë një komunikimi me qytetarët në Facebook është pyetur nga një këngëtar në lidhje me dasmat këtë vit se çfarë do të bëhet. Ja çfarë i ka thënë këngëtari. Ne muzikantët që mbahemi nga të ardhurat nga dasmat dhe klubet e natës, si do t'ja dalim? Përgjigje e kryeministrit. Çfarë do them tjetër përveç se bëj durim dhe të shpresojmë që më herët se vonë do të lirohet, dhe për sa i përket çështjes së dasmave, edhe pse kam parë që kanë lëshuar dasmat vendet e tjera, por jo më shumë se 10 persona. Tani këtë do ta shikojmë në proces. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, Jeto Shëndetshëm.